Gjatë një dëgjese me banorët e njësisë 5, kryeministri Edi Rama foli për buxhetin e vitit 2026 dhe vendimet e marra për përmirësimin e mbështetjes ndaj pacientëve me kancer. Rama tha se jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën kanceri po përhapet me shpejtësi dhe rastet po shtohen çdo ditë. Ju keni ndjekur trajektoren e spitalit onkologjik dhe përpjekjet për ta politizuar këtë çështje, por realiteti është për te të gjithave. Çdo i sëmurë me kancer në Republikën e Shqipërisë të konsiderohet njeriu ynë dhe të mbështetet si njeriu ynë, prandaj për herë të parë, por nëse fillon për herë të parë, do të vazhdojë çdo vit, ne kemi përcaktuar një buxhet të veçantë për të mbuluar barnat për kancerin. Sot është koha kur nuk mundet më ta shtym për shkak të vështirësive për kancer. Problemi i barnave, i mbulimit me barna të rimbursueshme të nevojës të pacientëve që kanë kancer. Pse? Sepse janë barna që kushtojnë. Ai tha se ka ardhur koha që të mos vonohet më mbulimi i barnave të rimbursueshme për pacientët me kancer, pasi ato janë të shtrenjta dhe të nevojshme. Jo vetëm në Shqipëri, po edhe në gjithë botën, kanceri ka filluar të bëhet si grip, në kuptimin që rastet e shfaqjes kancerit po bëhen gjithmonë më të shpeshta. Dhe realisht nuk ka javë, se nganjëherë ndodh edhe 3 herë në javë, që unë mos marr një mesazh nga dikush që papritur në shtëpi i shfaqet në trupin e një të afërmi kancer. Juve keni ndjekur trajektoren e spitalit onkologjik nga larg, keni ndjekur ato që ndodhi përpara ca kohësh, ndiqni edhe përpjekjet e ulta që bëhen për të shfrytzuar edhe kancerin për politikë. Kryeministri nënvizoi se për herë të parë është përcaktuar një buxhet i veçantë i cili do të sigurojë mbulimin e barnave kundër kancerit çdo vit. Mund të duket si fantazi, por kjo është realiteti që ne po e ndërmarrim.